Përshëndetje. Na së djena orë në përvall, kështu me shëtit edhe jena taku me këtë bimë shëruse. Kjo bimë shëruse e quajnë për ndryshe sarusha. Djetëri që shtu e kanë qujt edhe është kur të vrohesh për plog, edhe për kur të hojnë për shembull mushkunjat ose insekte tjera. Pishihni se kjo bimë lullën edhe kështu bëhet shumimi i saj. Na tash morrim një 2-3 gjithë edhe pju tregojmë çu kena praktiku ma herët nonat tona edhe gjyshet tona të fëmija vet. Tash me gjithë se jam këtu në pyll, jam në përvall natyrë. Edhe ku morë këtë lloj bime edhe pju tregoj çu kanë marrë nonat tona dhe gjyshet tona e kanë shtyp këta për shembull me diçka në këtë mënyrë. E shtypim si mirë, domethënë. Edhe me kon mrena për mrena dikun e kisha qit në një kullojs edhe kisha shtrydhë ma mirë. Po tash, me gjithë se jam këtu, jam duke ju tregu që shkën. Për shembull, qyrë kur të shtrydhet, qyrë që shpik, që shtu pik, edhe këta që isim në varë edhe ta shërën. Pishihni?